Një grua e veshur me fustan të zi, duart e saj të driduara, mbani një dosje të verdhur nga koha. Brenda saj, dokumente që ajo nuk guxonte t'i hapte për 30 vjet. Kur policia hyri në shtëpinë e saj pas vdekjes së djalit, ajo foli për herë të parë. Fjalët dollën si pëshpëritje të dimshme. Unë e shija çdo mbrëmje si ai vinte nga skena me shenjat e bluera në qafë. I toja se të pushojmë, se të ikim, por ai më përgjigjej, nëse largohem unë, ju do të merrni fëmijët. Kjo dosje përmbante raportet e sigurimit që provonin se Edi Luarasi nuk kishte zgjedhje. Sistemi e detyroi të zgjidhte me sarti që e mbante gjallë dhe jetës së fëmijëve të tij. Dëshmitarët që patën guxim të flasin pas shembjes së regjimit, tregojnë një histori kaq të egër saqë duket si skenar filmi. Por kjo nuk ishte kinema, ishte jeta e një artisti që çdo natë ecte mbi tela të holla mes famës dhe frikës. Kush e goditi atë? Përgjigjja qëndronte në dosje që askush nuk guxonte t'i hapte, deri në ditën kur sistemi vetu shemb. Edi Luarasi lindi në një familje modeste në vitin 53 në një lagje të Tiranës, ku zëri i tij i parë i kënduar u dëgjua në përoboret me dysheme guri. Nëna e tij punonte në një fabrik tekstili, ndërsa babai ishte shofer autobusi. Asgjë nuk premtonte yllin që do të ndriçonte ekranet dhe skenat kombëtare, por gjalloshi kishte një dhuratë që as vet nuk e kuptonte plotësisht. Një zë që bënte njerëzit të ndallonin rrugës. Kur arriti moshën 17 vjeç, ai u zbulua rastësisht në një instruktor i Pallatit të Kulturës. Ishte një mbrëmje dimri kur Edi këndoi në një festë mësuesi. Zëri i tij bëri që domat të heshnin. Brenda një viti ai ishte në skenën e parë televizive. Fama erdhi shpejt, shumë shpejt. Por askush nuk i tha atij se çdo dritë përmban hije të zeza. Askush nuk ja shpjegoi se në atë vend, çdo artist që dukej shumë i pavarur, shumë i dashur nga populli, konsideroi rrezik nga sistemi. Dhe kur sistemi vendoste se ishte rrezik, ai nuk të thërriste të negocioje. Thjesht të vendoste përpara një zgjedhje që nuk ishte zgjedhje fare. Në vitin 75, Edi Luarasi u bë fytyra më e njohur në Shqipëri. Ai këndonte në çdo festë zyrtare, në çdo emision televiziv. Njerëzit e ndalin rrugës për të kërkuar autograf. Vajzat klithnin kur ai hynte në skenë. Por ai ishte i martuar, me një grua të heshtur dhe besnike që rrallë shfaqej në publik. Bashk kishin 2 fëmijë, djemt ishin gjithçka për të. Ai shpesh tregonte se vinte lodhur nga provat, por hante darkën me ta, i ndihmonte me detyrat, i vinte në shtrat. Ishte baba që nuk donte që fëmijët të ndjenin mungesën e tij, edhe ku gjithë vendi e donte. Por një darkë familjare u ndërprej nga një telefon. Ishte viti 78. Edi mbajti derën e mbyllur kur fliste. Familja e tij e pa se kur u kthye, fytyra e tij ishte bërë gri si hiri. Nuk tha asgjë. Thjesht u ul në karrige dhe mbështeti kokën në duar. Ditën tjetër u thirr në zyrën e Komitetit të Arteve dhe Kulturës. Ajo që ndodhi aty brenda nuk u regjistrua asnjëherë zyrtarisht, por dëshmitar që ishin në korridore tregojnë se dëgjuan zëra të ngritur. Dikush bërtiste. Ju nuk keni të drejtë të mendoni si individ, ju i përkisni partisë. Ajo që dihet me siguri është kjo. Pas asaj dite, Edi nuk ishte më i njëjti. Ai vazhdoi të këndonte, por shpirti i tij ishte diku tjetër. Miqtë e afërt tregojnë se ai filloi të pinte më shumë se më parë. Jo në publik, kur në publik, por vetëm në dhomën e tij, pas mesnatës. Gruaja e tij gjente shishet e fshehura pas kostumeshtës. Ai nuk shpjegonte, thjesht thoshte, është lodhje. Por ai ishte vetëm lodhje. Jo, ishte diçka më e thellë. Një sekret që e hante nga brenda dhe që ai nuk guxonte ta shqiptonte as në ëndër. Në fund vitit 78, Edi Luarasi u sol në Pallatin e Kongreseve për të kënduar në një festë madhore. Atje ishin të gjithë, përfaqësuesit e partisë, zyrtar të lartë, artistë të tjerë. Ishte një mbrëmje që duhej të ishte triumf. Por ajo që ndodhi prapas skenës u kthye në gojrat e njerëzve për vite. Një shërbëtor që punonte në Pallatin e Kongreseve për 10 vjet, rrëfe një histori që e kishte mbajtur sekret deri në vitin 91. Ai tregon se pa Edi të ulur në një kose të domës së veshjes, me kokën mes duarve, ai e pyeti. A jeni mirë zoti Luarasi? Edi ngriti kokën dhe tha. Ata duan të më marrin fëmijët. Nëse nuk bëj atë që më thon, do t'i dërgojnë larg, në një shtëpi fëmijësh, ose më keq. Shërbëtori thot se nuk e besoi në fillim. Mendoi se artisti ishte i dehur apo i shqetësuar për diçka tjetër. Por kur e pa sesi, ai shkoi në skenë dhe këndoi me buzëqeshje të ngrirë, me sy që shkëlqenin nga lotët që nuk u lejuan të binin, kuptoi se ishte e vërtetë.
Edi po luante rolin e gjëtës së tij jo në sken, por jashtë saj. Ai po sillej si ili që të gjithë e donin, ndërsa brenda po shkatërohej. Pas atij koncerti, ai u kthye në shtëpi dhe nuk foli për 2 ditë. Gruaja e tij thotë se e gjeti të shtrirë në dyshemet e sallonit duke parë tavanin. Kur e pyeti çfarë po ndodh, ai vetëm tha, "Më kam bërë rob." Dokumentet e sigurimit dollën pas viteve 90. Ato dëshmojnë se Edi Luarasi ishte në mbikëqyrje të rrept që nga viti 77. Raportet tregojnë se ai u akuzua për lidhje me persona të dyshimt, për biseda që konsideroheshin si ideologjikisht të gabuara, por akuzat ishin as të paqarta, saqë askush nuk e dinte se çfarë kishte bërë realisht. Dhe kjo ishte pikërisht arma e tyre, paqartësia. Kur nuk di se ç'ke bërë gabim, nuk di si ta ndrecësh, dhe kështu ti bëhesh plotësisht i varur nga mëshira e atyre që të mbajnë në dorë. Edi u vendos përpara një zgjedhje që nuk ishte zgjedhje. Ose pranonte të bëhej informator, të raportonte për kolegët e tij, të nënshkruante heshtjen për atë që shikonte dhe dëgjonte, ose karriera e tij do të mbaronte. Jo vetëm karriera, edhe fëmijët e tij do të merreshin nga familja dhe do të rriteshin si armik të popullit. Kjo ishte praktika standarde. Fëmijët e atyre që konsideroheshin armi i shtetit dërgoheshin në shtëpi fëmijësh, ku emrat e tyre ndryshoheshin dhe u thuhej se prindrit e tyre kishin vdekur. Ishte vrasje pa goditje fizike. Ishte shkatërrim familjar me një firmë. Dhe Edi firmosi. Jo sepse donte, por sepse çdo prind do të bënte të njëjtën gjë kur vendoset përpara shijes së humbjes së fëmijëve të tij. Ai firmosi dhe kështu filloi vitet më të errta të jetës së tij. Vitet kur ai qeshi në ekran, ndërsa brenda vdiste cop e cop. Vitet kur çdo fjalë që thoshte ishte kontrolluar, çdo këngë ishte censuruar, çdo takim ishte raportuar. Ai nuk ishte më artist, ishte një kukull që lëvizte me fije të padukshme. Por në atë kohë askush nuk e dinte. Publiku e shikonte dhe mendonte, ja, një artist i lumtur, një njeri që ka gjithçka. Por brenda atyre mureve të shtëpisë, tmerri rritej çdo ditë. Gruaja e tij tregon se ai filloi të kthehej në shtëpi me shenja në trup, një plag në ballin, një gërvishtje në qaf, një sy i njëtuar. Ajo pyeste, çfarë ndodhi? Ai përgjigjej, u rrëzova, apo u përplas në derë. Por kur plagët bëheshin më të shpeshta, ajo filloi të dushonte. Një mbrëmje e gjeti duke qarë në banjo. I tha, të lutem, më trego. Por ai vetëm tundi kokën dhe tha, nëse flas, do të na vdesin. Çfarë po i bënin atij? Kush e godiste? Dhe pse ai nuk guxonte të fliste as me gruan e tij? Kush ishin njerëzit që e kontrollonin aq shumë, saqë edhe në shtëpinë e tij ai nuk ndjehej i sigurt? Në vitin 82, Edi Luarasi u thirr sërish në një zyshje veritare. Kësaj radhe nuk ishte për një koncert, as për një intervistë, ishte për një dokument. Ati u dha një kontratë. Një kontratë që duket e çuditshme edhe për standardet e asaj kohe. Dokumenti thoshte se të gjitha të ardhurat e tij do të kontrollohen nga shteti, se ai nuk kishte të drejtë të udhtonte jashtë vendit pa leje, se edhe lëvizjet e tij brenda vendit do të raportohen, dhe më e rënda, se në rast shkelje të kushteve, fëmijët e tij do t'i merrte shteti për edukimin e duhur. Ai lexoi dokumentin dhe lapsi ra nga dora, kërkoi kohë për të menduar, por zyrtari që ishte përballë tij tha, koha për të menduar ka kalluar, nënshkruani tani ose ne veprojmë tani. Dhe Edi nënshkroi. Mbi atë letër ishin 2 nënshkrime, e tij dhe një zyrtari që emri nuk lexohej qartë. Dëshmitar që kanë parë dokumentin pas viteve 90, thonë se në fund të faqes shkruhej një fjali me shkronja të vogla. Ky kontratë është sekret shteti. Çdo shkelje dënohet me ligj. Ky dokument e ktheu Edi Luarasin në një rob ligjor. Ai nuk ishte më qytetar i lirë, ishte pronë e shtetit. Dhe shteti e përdorte si donte. E bënte të këndonte kur donte, e bënte të heshtonte kur donte, e bënte të buzëqeshte kur zemra i thërriste për të qarë. Dhe ai nuk guxonte të rebelohej, sepse përpara syve kishte fytyrën e fëmijëve të tij. Çdo natë kur vinte në shtëpi, i shikonte duke fjetur dhe mendonte: për ju bëj këtë, për ju pranoj të poshtrohem, për ju pranoj të jem rob. Por a e dinin fëmijët? A e dinin se babai i tyre po sakrifikoi çdo ditë që ata të rrinin në shtëpinë e tyre? Nëna e tij tregon se djemt pyesnin, pse babi nuk qesh më? Pse ai shikon dritaren me orë të tëra? Ajo nuk kishte përgjigje. Si mund t'u shpjegojë fëmijëve se babai i tyre është në një burg pa hekura? Pas firmosjes së atij kontrakti, jeta e Edi Luarasit ndryshoi edhe më shumë. Ai filloi të shfaqej më rrallë në televizion, jo sepse nuk ishte i dashur, por sepse sistemi po e përdorte si mesazh.
Ai duhej të ishte shembull për artistët e tjerë, shembull se çfarë ndodhte kur nuk bindesh. Kolegët e tij filluan ta shmangin. Nuk ishte urrejtje, ishte frikë. Sepse të shihnin me Edi, do të thoshte se mund të ishe edhe ti në ndyshim, kështu që ai mbeti vetëm. Edhe në një dom plot njerëz, ai ishte një ishull i vetmuar. Por kishte një njeri që nuk e braktisi, një mik i vjetër, një muzikant që kishte luajtur me të që nga vitet e para. Ai tregon se një natë Edi e telefonoi në mesnatë dhe i tha: "Eja të pim." Shkua në një shtëpi të vjetër të braktisur pranë qytetit. Atje Edi nxori një shishe dhe filloi të pinte. Miku i tij thot se ai nuk e kishte parë kur kaq të shkatërruar. Edi i tha: "Ata më marrin gjithçka, muzikën, lirinë, shpirtin, por nuk do të kem fëmijët e mi. Kur?" Atë natë Edi i tregoi mikut të tij gjithçka, kontratën, kërcënimet, goditjet, raportet që detyrohej t'i shkruante. Dhe në fund, me lot në sy, tha: "Po shderohem në atë që urreva, por çfarë zgjedhje kisha?" Miku i tij nuk kishte përgjigje, vetëm e përqafoi. Dhe ata qëndruan kështu, në atë shtëpi të errët derisa agoi. Ajo ishte nata që Edi kuptoi se nuk kishte shpëtim. Se edhe nëse regjimi do të binte një ditë, ai tashmë kishte humbur veten. Se pjesa më e mirë e tij kishte vdekur atje, në atë zyrë, kur firmosi kontratën. Por ende mbante shpresë. Shpresë se fëmijët e tij nuk do ta dinin asnjëherë se çfarë kishte duruar për ta. Shpresë se një ditë dikush do të lexonte dosjen dhe do të kuptonte se ai nuk ishte tradhtar. Ishte thjesht një baba që donte të mbrojë fëmijët e tij. Por kush do ta lexonte atë dosje? Dhe kur? Dhe a do të ishte shumë vonë? Por në atë moment ai nuk e dinte se koha tashmë po mbaronte, se vitet e ardhshme do të ishin më të egra se gjithçka që kishte përjetuar deri tani. Në një mbrëmje të ftohtë të janarit të vitit 84, Edi Luarasi u zgjua në mes të natës me një ndjenjë që nuk e kishte përjetuar kur më parë. Ishte frikë absolute. Jo frikë nga diçka që mund të shihej apo prekej, por frikë nga diçka që nuk kishte formë. Ai u ngrit në krevati dhe shkoi në dhomën ku fëmijët flinin. I vështroi për minuta të tëra. Gruaja e tij e gjeti atje duke qëndruar në errësirë si hije. Ajo i pyeti çfarë po bën? Ai nuk u përgjigj menjëherë. Pastaj me zë që mezi dëgjoja i tha: "Ata më thanë diçka sot, diçka që më tremb më shumë se vdekja." Çfarë ishte ajo që kishte tronditur ashtell? Gruaja e tij nuk mundi ta mësonte atë natë. Por disa javë më vonë, një ngjarje e çuditshme ndodhi. Edi erdhi në shtëpi me një send të vogël në xhep. Ishte një monedhë e vjetër argjendi e gdhendur me një simbol të çuditshëm që askush në familje nuk e njihte. Ai e varte në një zinxhir dhe nuk e hoqi më kurrë. Kur e pyesnin çfarë është kjo, ai thoshte vetëm: "Është mbrojtja ime. Pa të, nuk do të isha më këtu." Nëna e tij, që jetonte në të njëjtën ndërtesë, tregon një detaj që e friksoi. Ajo thot se një mëngjes hershëm pa Edi, të dilte nga shtëpia para axhimit. Ai shkoi në një rrugjistë të ngushtë ku jetonte një grua e vjetër që njerëzit e cuanin fallshore. Askush nuk fliste hapur për të, sepse çdo gjë që lidhet me magjin ishte ndaluar nga shteti. Por në fshehtësi, edhe zyrtar të lartë shkonin tek ajo. Edi hyri në shtëpinë e saj dhe qëndroi aty për më shumë se një orë. Kur doli, fytyra e tij ishte akoma më e zbethë se kur kishte hyrë. Nëna e tij e ndoqi nga larg dhe e pa se si ai ndaloi pranë një muri dhe mbështeti kokën në gur. Duket se po fliste me veten, ose po lutej. Asaj dukej se dëgjoi fjalët: "Më jep kohë, vetëm pak kohë." Kur arriti në shtëpi, ajo e pyeti: "Ku ishe?" Ai u përgjigj: "Askund, vetëm ecja." Por ajo e pa sendin e ri që mbante, monedhën argjendi, dhe kur e pyeti: "Ku e gjete këtë?" Ai vetëm tha: "Ajo më tha se pa diçka, që historia ime nuk do të mbaroj mirë, por kjo monedhë mund të më jap kohë." A ishte vetëm bestutni, apo diçka më shumë? Dëshmitar të tjerë tregojnë se në muajt që pasuan, Edi filloi të silej çuditshëm. Ai nuk hynte më në dhoma të caktuara të shtëpisë, refuzonte të hante drek jashtë, ve çdo herë që dikush përpiqej t'i merrte monedhën për ta parë më mirë, ai e tërhiqte dorën brafsht si të ishte djegur. Gruaja e tij thotë se një natë e gjeti duke folur me atë send. Ai po thoshte: "Ruaje, ruaje derisa të vijë koha." Javët më vonë ndodhi diçka që e bëri të gjithë vendin të fliste. Edi ishte ftuar të këndonte në një event madore në pallatin e kongreseve. Ishte një mbrëmje e rëndësishme. Pjesëmarrës ishin edhe personalitete nga jashtë vendit. Por 5 minuta para se të dilte në skenë, ai u zhduk. Askush nuk e gjeti dot. Organizatorët hynë në panik, e kërkuan në për të gjitha dhomat. Në fund, një roje e gjeti në një korridor të errët në katin e tretë, të ulur në dysheme me kokën mes duarve.
Monedën e mbante kaq fort sa që dorën e kishte gjakosur. Roxha tha, Zoti Luarasi, duhet të dilni në skenë. Edi e pa atë me sy bosh dhe tha, nuk mund, ata janë këtu, po më presin. Roja nuk kuptoi, pyeti, kush po ju pret? Edi tregoi drejt dritares në fund të korridorit dhe tha, ata që do të më marrin gjithçka. Roja u friksua, a i tiri menaxherin dhe së bashku e ngritën Edi dhe ecuan me forcë në skenë. Kur dritara mbi të, a i qëndroi pa lëvizur për disa sekonda. Publiku nisi të duart trokasim duke menduar se ishte pjesë e shfaqjes, por ata që ishin pranë tregojnë se në fytyrën e tij kishte një terror që nuk mund të ishte i luajtur. Pastaj, si me një komutator të çuditshëm, ai filloi të këndonte. Zëri i tij ishte perfekt, por sytë e tij shikonin përtej publikut, diku larg, si të shihte diçka që të tjerët nuk mund ta shihnin. Pas koncertit ai u largua pa folur me askënd. Në shtëpi, gruaja e tij e gjeti të shtrizh në dysheme, duke mbajtur monedën në gjy. Ai po shpëriste, ajo kishte të drejtë. Ata po vinë dhe unë nuk kam ku të shkoj. A ishte vërtet parashikimi i fallçërës, apo ai po fundosej në paranojë nga presioni që po e shkatërronte? Asnjë përgjigje nuk erdhi, por ajo që ndodhi javët në vijim e bëri pyetjen edhe më të frikshme. Sepse monedën që ai e mbante si amuleti i fundit të jetës së tij, askush nuk e gjeti kurrë më pas. Në ditën që e gjetën pa jetë, monedha nuk ishte as në trup, as në dhomë, as në asnjë send që i përkiste. Ishte zhdukur sikur të mos kishte ekzistuar kurrë. Dhe kjo bëri që edhe skeptikët të fillonin të mendonin. Mos vallë kishte diçka më shumë në atë histori, se sa thjesht një njeri i shkatëzuar nga frika. Por para se të arrinte ajo ditë e fundit, ai kishte për të përjetuar tortura që nuk ishin fizike, por edhe më të egra. Tortura që vinin nga ata që duhej ta mbronin, nga sistemi që e përdorte si bishtin e një qeni pa zot. Në pranverën e vitit 85, Edi Luarasi u thirr në një takim mjekësor. Ai nuk ishte i sëmur, të paktën jo aq sa e dinte vet. Por thirrja erdhi me urdhër. Ai u shfaq në një klinik të vogël jashtë qytetit, një ndërtesë që nuk shfaqej në asnjë hartë zyrtare. Atje e priti një mjek me një çantë të zezë lëkure. Mjeku i tha, keni nevojë për një kontroll rutinë, asgjë për të shqetësuar. Por toni i zërit nuk ishte as pak qetësues. Edi u shtrua në një tavolinë metalike të ftohtë. Mjeku nxori një shiringa dhe i mori gjak, pastaj i mori edhe 2 mostra të tjera. Edi pyeti, pse kaq shumë? Mjeku nuk ju përgjigj, vetëm tha, do t'ju njoftojmë për rezultatet. Por rezultatet nuk erdhën kurrë. Përkundrazi, 2 javë më vonë, një ushtar erdhi në derën e shtëpisë së tij me një zarf. Brenda kishte një letër. Shkruhej: jeni diagnostikuar me gjendje që kërkon trajtim të vazhdueshëm. Duhet të paraqiteni çdo muaj për injeksione. Injeksione? Për çfarë? Edi u kthye në klinik dhe kërkoi shpjegime, por mjeku që e kishte marrë gjakun nuk ishte më atje. Në vend të tij ishte një tjetër më i ri me sy të ftohtë. Ai tha, keni problem me zemrën. Do t'ju japim medikamente për ta kontrolluar atë. Edi donte të pyeste më shumë, por ushtari që qëndronte në hyrje e bëri të kuptonte se pyetjet nuk ishin të mirëpritura. Kështu filloi një ritual i çuditshëm. Çdo muaj, Edi shkonte në atë klinik dhe merrte një injeksion. Ai nuk e dinte se çfarë ishte brenda, por çdo herë që e merrte, ndihej dobët për ditë të tëra. Nuk kishte energji, humbi peshë, flokët filluan t'i binin. Gruaja e tij e pa ndryshimin dhe i tha, duhet të shkojmë te një mjek i vërtet. Ai tërmoi kokën dhe tha, nuk mund, kjo është pjesë e kontratës. Dokumentet që dolën pas viteve 90 përmbajnë dëshmi tronditse. Një raport i brendshëm i Ministrisë së Shëndetësisë tregon se në vitet 80 disa artistë dhe intelektual u përdorën si subjekte për testime mjekësore eksperimentale. Qëllimi zyrtar ishte studimi i stresit psikologjik. Por disa ekspertë që kanë analizuar ato dokumente thonë se qëllimi real ishte diçka tjetër. Kontrolli i vullnetit njerëzor përmes ndërhyrjes kimike. Një mjek që punoi në atë klinik në vitet e 10 dhe e humbi punën për shkak të refuzimit të një procedure, tregon diçka që ngrin gjakun. Ai thot se dikujt nga pacientët ju injektuan substanca që ndërhynin në funksionin e trurit. Nuk ishin drogëra në kuptimin klasik, ishin përzierje që krijoheshin në laborator sekret. Efektet ishin depresion i thellë, humbje e motivimit dhe në disa raste halucinione. Ai thot, qëllimi ishte t'i bënin njerëzit të ndjeheshin pa shpresë. Kur e humbet shpresën, nuk rebelon më, bëhesh i menaxhueshëm. Ai mjek nuk jep emra, por përshkruan një rast që përputet saktësisht me atë që ndodhi me Edin. Ai thot se një artist i njohur këndimtar vinte çdo muaj dhe pas çdo injeksioni kthehej në makinë duke ecur si i dehur.
Njëherë, ai ra në shkallë dhe askush nuk nxitoi ta ndihmonte. Ai vetë u ngrit me fytyra të gjakosur dhe vazhdoi të ecte. Mjeku tha, e pyeta njëherë kolegët çfarë po i bëjmë. Dhe njëri më tha, po e shpëtojmë nga vetja e tij. Shpëtim nga vetja? Mjeratarët komentojnë se kjo ishte gjuha që përdorej për të justifikuar atë që ishte në thelb, torturë psikologjike. Nëse një artist fillonte të mendonte shumë, të dushonte shumë, të kërkonte shumë liri, atëhere ai konsideroi rrezik për veten, dhe sistemi vendoste se duhet ta shpëtonte, jo për të mirën e tij, por për të mirën e shtetit që e konsideronte pronën e vet. Pas 3 muajsh injeksionesh, Edi nuk ishte më i njëjti. Ai dilte pak në shtëpia, refuzonte takime me miqt. Edhe kur fëmijët vinin pranë tij, ai shikonte me një vështrim bosh si të mos i njihte. Gruaja e tij u friksua aq shumë sa që një ditë vendosi të kontaktonte një mjek tjetër, jashtë sistemit zyrtar. Ajo e çoi Edin fshehurazi te një specialist i vjetër që punonte në pension. Ai e shqyrtoi dhe tha, nuk jam i sigurt çfarë po merr, por duhet ta ndërpres menjëherë. Kjo po e hellmoi. Por si mund ta ndërprenin? Urdhri vinte nga lart. Edi kishte në duar letrën, duhej të vazhdonte trajtimin ose do të humbte të gjitha përfitimet. Përfshirë lejen për të qëndruar në Tiranë, përfshirë të drejtën për të mbajtur fëmijët me vete. Ishte zgjedhja e njëjtë përsëri, helmim me ngadalë ose humbja gjithçkaje menjëherë. Ai zgjodhi helmin, sepse mendonte se të paktën kështu kishte kohë për të parë fëmijët të rriten, kohë për të shpresuar se ndoshta diçka do të ndryshonte. Por koha po mbaronte, dhe trupi i tij po jepte sinjalet e para të dështimit. Lëkura e tij ndryshoi ngjyrë, dhe më e keqja, zëri, ajo durate mrekullueshme që e bëri të famshëm, filloi të dilte e tyjeshme, me gëzhrima të çuditshme. Njerëzit e vunë re, por askush nuk guxonte të pyeste, sepse pyetja do të nënkuptonte dyshim, dhe dyshimi do të thoshte rrezik. Ndërkohë në dosjet e sigurimit, raportimi për Edi Luarasi vazhdonte. Çdo ditë dikush shkruante për lëvizjet e tij, për atë që hante, për atë që thoshte. Edhe kur ai ishte vetëm në shtëpi, raportoi se kishte qëndruar në dhomë për 6 orë pa dalë. Çdo gjë regjistroi, çdo gjë arkivoi. Por askush nuk pyeste, pse po bëjmë këtë? Sepse sistemi nuk kërkonte pyetje, kërkonte bindje. Një mbrëmje të prillit të vitit 86, Edi u zgjua me një dhimbje kaq të fortë në kraharor, saqë nuk mund të merrte frymë. Gruaja e tij thirrri ambulancën. Kur mjekët arriten, ata e çuan me nxitim në spital. Atje, ai u vendos në një dhomë të veçantë, jo në sallën e zakonshme, jo në kujdesin normal, në një dhomë që kishte vetëm një krevat dhe një dritare me hekura. Gruaja e tij kërkoi të hynte, i thanë jo, vetëm familjar të autorizuar. Por ajo ishte gruaja e tij, kush më i autorizuar se ajo? Ata shtyen kokën dhe thanë, urdhri vjen nga lart. Ajo qëndroi në korridorin e ftohtë për orë të tëra. Në mes të natës, ajo dëgjoi tinguj që e çua në panik. Ishte zëri i Edit që kërkonte ndihmë. Ajo u përpoqte të jente derën, por 2 roja e ndaluan. I thanë, po i jepet trajtimi i nevojshëm, mos u shqetësoni. Por si mund të mos qetësohej kur dëgjonte burrin e saj duke u lutur për ndihmë? Në mëngjes dera u hap. Edi doli duke ecur si një fantazm. Fytyra e tij ishte e zvogluar, duart e tij dridheshin. Ajo e pyeti, çfarë të bën? Ai nuk foli, vetëm shikoi përtej saj si të ishte në një botë tjetër. Kur u kthye në shtëpi, Edi shkoi direkt në domën e fëmijëve. I shikoi gjatë, pastaj u kthye te gruaja e tij dhe tha: "Nëse diçka më ndodh, mos i lër ata të dinë se çfarë isha. Le ti thuash se isha artist, vetëm kaq, asgjë më shumë." Ajo pyeti: "Çfarë do të thotë kjo?" Por ai nuk ju përgjigj. Hyri në domën e tij dhe mbyllur derën. Ajo e dëgjoi duke qarë për orë të tëra. Ishte një vajtim i thellë, i shtypure, që dukej se vinte nga brendësitë më të thella të shpirtit. Muajt që pasuan ishin një rënje e vazhdueshme. Edi humbi peshë në mënyrë dramatike. Nuk këndonte më, nuk dilte nga shtëpia. Fëmijët e tij filluan ta friksoheshin sepse kur ata flisnin ai nuk përgjigjej, vetëm shikonte dritaren. Gruaja e tij u përpoq ta ndihmonte, por çdo përpjekje përfundonte me heshtje. Dhe pastaj erdhi ditja kur dikush që ai e kishte besuar më shumë se veten e tij e braktisi në mënyrën më të egër të mundshme. Dikush që ai e kishte quajtur familje, dikush që i kishte premtuar se do të ishte pranë tij deri në fund. Por premtimi u thye, dhe ajo thyerje e goditi më shumë se sa çdo injeksion apo kërcënim mund të kishte bërë. Në shtator të vitit 86, Edi Luarasi mori një telefon të papritur nga një numër që nuk e njihte.
Zëri në anën tjetër ishte i njohur, ishte menaxheri i tij, njeriu që kishte qenë me të që nga fillimi i karrierës. Gjeriu që e kishte ndihmuar të arrinte sukses, që kishte biseduar me të orë të tëra për muzikën, që kishte qenë si vëlla. Menaxheri i tha: "Edi, duhet të takohemi, është urgjente." Edi pranoi. Mendoj se ndoshta kishte lajme të mira, ndoshta diçka po ndryshonte. Takimi u mbajt në një restorant të vjetër pranë qendrës së qytetit. Menaxheri erdhi me një çantë lëkure dhe një fytyrë serioze. Edi e priti me shpresë, por ajo që dëgjoi e bëri atë të ngrinte trupin si të ishte goditur. Menaxheri nxori disa letra dhe i tha: "Duhet t'i nënshkruash këto." Edi pyeti: "Çfarë janë?" Menaxheri u përgjigj: "Transferim të së drejtës autoriale. Të gjitha këngët që ke krijuar do të bëhen pronë e shtetit. Ti nuk do të marrësh më përqindje, vetëm një pagesë të vogël fikse për nevojat bazë." Edi e shikoi si të mos e besonte. Tha: "Po ti po më thua këtë?" Menaxheri ul syt dhe tha: "Nuk kam zgjedhje. Më thanë se nëse nuk t'i sjell këto letra të nënshkruara, edhe unë do të heq dorë nga puna. Dhe familja ime ka nevojë për atë punë." Edi ndjej një dhimbje në gjoks që nuk ishte lidhje me zemrën e tij fizike. Kjo ishte dhimbja e tradhtisë absolute. Ai tha: "Ti më dhe se do të jesh me mua deri në fund." Menaxheri u përgjigj: "Fundi erdhi më shpejt se sa mendoja." Edi nuk nënshkroi atë ditë. U ngrit dhe u largua. Por 2 ditë më vonë, një makinë zjarri zez erdhi përpara shtëpisë së tij. Dollën 3 burra me kostume. Than: "Ose nënshkruani vullnetarisht, ose do ta bëjmë në mënyrë që do t'ju pendoheni." Gruaja e tij qëndroi pas tij duke mbajtur fëmijët. Ai e dinte, nuk ishte rrugdalje. Ai nënshkroi. Dhe me atë firmë humbi edhe pjesën e fundit të identitetit që i kishte mbetur. Tani nuk ishte as artist, ishte vetëm një emër në letra që i përkisnin të tjerëve. Vite më vonë, kur e vërteta filloi të dalë në dritë, një gazetar arriti të gjejë një letër të vjetër që menaxheri i kishte dërguar dikujt në vitet 80. Në atë letër, ai shkruante: "E di që po e tradhtoj, por çfarë mund të bëj? Nëse nuk e bëj unë, do ta bëj dikush tjetër, dhe unë kam familje për t'u shqyrë." Kjo letër tregon se ai e dinte saktësisht se çfarë po bënte. Nuk ishte viktim, ishte bashkëpunëtor i vetëdijshëm. Ai ishte një mik për sigurinë e vet. Për Edin, ajo tradhtit ishte goditja përfundimtare. Ai nuk besonte më askënd, as miq, as kolegët, as sistemin. Edhe gruaja e tij e vuri re se ai filloi të largohej edhe prej saj. Kur ajo mundohej t'i fliste, ai ktente kokën. Kur ajo mundohej ta prekje, ai tërhiqej. Ishte si të kishte vendosur një mur mes vetes dhe botës. Dhe mbrapa atij muri ai ishte duke u shkrirë. Por fëmijët e tij ende nuk e dinin. Ata mendonin se babi ishte vetëm i lodhur, të sëmur. Ata mundoheshin ta gëzonin, sillnin vizatime nga shkolla, i këndonin këngët e tij, por ai vetëm buzëqeshte dobët dhe thoshte: "Ju lutem, mos u bëni si unë, mos u bëni artist, bëhuni gjë tjetër, çdo gjë përveç kësaj." Ai tashmë dinte se vitet e tij ishin të numëruara. Trupi i tij po i refuzonte edhe ushqimin më të thjeshtë. Dhe zëri, ajo dhuratë e mrekullueshme, nuk dilte më. Kur mundoi të këndonte, dolen vetëm përshpritje të fermuara. Ishte si të kishte humbur edhe të fundit pjesë që e lidhte me atë që kishte qenë dikur. Dhe në një nga netët e fundit, para se gjithçka të mbaronte, ai thirri gruan e vet dhe i tha: "E di kush më bëri këtë. E di saktësisht kush firmosi urdhrin, por nuk do ta them kurrë, sepse nëse e them, do t'ju vras edhe ju. Le të mendojnë se kam vdekur nga sëmundja. Le të fshin dosjen, le të shkruajnë se isha artist i lumtur, por ti e di të vërtetën, dhe kjo mjafton." Ajo nuk kuptoi atëherë, por kuptoi vite më vonë kur lexoi dosjet. Në dosje, ajo gjeti urdhra që sipas disa burimeve lidhen me trajtimin e tij, dhe emra që po ashtu sipas tas themeve, më vonë u bën biznismen të suksesshëm, ndërsa burri i saj kishte vdekur si rob i helmuar ngadalë. Një mëngjes të majit të vitit 87, Edi Luarasi u zgjua herët. Dieli ende nuk ishte dalë plotësisht. Ai shkoi në kuzhinë, ngriti një gotë ujë dhe e pa dorën e tij të dridhej aq shumë saq uji i derdhet. Gruaja e tij erdhi pas tij dhe tha: "Le të ndihmoj." Por ai tha: "Jo, dua ta bëj vetë. Vetëm kaq, vetëm një gotë ujë, vetëm kaq më ka mbetur." Ai u ul në tavolinë dhe shikoi dritaren. Tha: "E di se ata do të vinë sot, e ndjej." Gruaja e pyeti: "Kush do të vi?" Ai nuk u përgjigj, vetëm tha: "Kujdesu për fëmijët, mos u mundosh t'u shpjegosh asgjë, le të kujtojmë vetëm zërin tim, le të kujtojmë muzikën. Jo këtë, jo atë që më bën." Në mesditë ai ra papritur në dysheme. Ambulanca erdhi brenda gjysmore, por ishte tashmë vonë.
Zemra e tij kishte qëndruar, por jo nga sëmundja që i kishin diagnostikuar, jo nga natyra, por nga vite helmimi të ngadallt, të planifikuar, të miratuar nga njerëz me firma në dokumente zyrtare. Në arkivoshmen e tij nuk u lejo askush përveç zyrtarëve. Në varr nuk u lejuan fjalime të lira, vetëm ato të miratuara. Gazeta shkruan, artisti i dashur ndroi jetë në komplikime shëndetësore. Askush nuk përmendi injeksionet. Askush nuk përmendi klinikën sekrete. Askush nuk përmendi tratinë e menaxherit. Historia zyrtare ishte e pastër, por e vërteta mbeti në dosje të mbyllura për dekada. Dhe kur ato dosje u hapën në fund, njerëzit lehtësuan dhe nuk mund ta besonin. Si ishte e mundur? Si mund të bëhej kjo me një artist që e donte kaq shumë publiku? Por përgjigja ishte e thjeshtë dhe e frikshme, sepse në atë sistem dashuria e publikut nuk të mbrojte. Përkundrazi, sa më shumë të donin njerëzit, aq më shumë rrezik ishte për ata që kishin pushtet. Sepse ti mund t'i lëvizte njerëzit, dhe kjo ishte frika më e madhe e tyre, që dikush mund të fliste dhe milionat i dëgjonin, që dikush mund të këndonte dhe milionat të ndjeheshin të lirë, dhe liria ishte armiku më i madh i sistemit. Prandaj Edi Luarasi nuk vdiq nga smundja. Vdiq nga frika e atyre që nuk donin që zëri i tij të qëndronte i lirë. Vdiq nga dora e fshehur që firmosi urdhrin. Dhe vdiq i vetëm, duke e ditur se edhe pas vdekjes, e vërteta do të mbetej e fshehtë për vite të tëra. Por e vërteta në fund doli, dhe tani ne e dim se çfarë i bën, e dim se kush ishte fajtor, dhe e dim se çfarë ndodh kur arti takohet me tiranin. Artisti humbet, por zëri i tij mbetet. Dhe ai zë, edhe dekada më vonë, na kujton se çmimi i lirisë ishte gjak. Gjak i atyre që guxuan të këndonin kur të tjerët heshnin. 3 orë para se Edi Luarasi të dilte në skenën e fundit të jetës së tij, një burr me kostum gri hyri në dhomën e tij të pushimit. Askush nuk e pa kush ishte. Rojet u larguan nga korridori me një urdhër që erdhi nga telefoni. Dëgjoheshin zëra të ngritur. Dikush po bërtiste. Ju po e shkatërroni gjithçka. Dikush tjetër përgjigjet me një zë të ftohtë. Ju tashmë keni shkatëruar veten. Ne thjesht po e pastrojmë sështin. Kur dera u hap pas gjysmore, Edi Luarasi ishte ullur në dysheme me shpinë të mbështetur në mur. Fytyra e tij kishte ngjyrën e hirit. Miroi e pyeti, "A jeni mirë?" Ai ngriti kokën dhe murmuriti, "Ata më treguan çfarë do të ndodh, më treguan datën." Askush nuk e pyeti më, sepse pyetja do të nënkuptonte se kishin dëgjuar shumë, dhe dëgjimi i shumë asgjerave ishte i rrezikshëm. Në xhepin e tij, sipas një rojeje që foli anonim vite më vonë, gjetën një copë letre të përdruhur. Shkruhej vetëm një fjalë, fallni. Por këtë copë letre askush tjetër nuk e pa kur më, zhduku nga dosja zyrtare, sikur të mos kishte ekzistuar kurrë. Kush erdhi në atë dhomë? Sipas dëshmitarëve që guxuan të flasin më vonë, ai ishte dikush në nivelet e larta të pushtetit, një nga ata që vendosnin se kush do të këndonte dhe kush do të heshte përgjithmonë. Çfarë i tha që e bëri të kërkoj falje? Dhe pse ajo letër duhet të zhdukte? Ajo natë Edi u kthye në shtëpi më herët se zakonisht. Nuk foli me askënd. Shkoi drejt për drejt në dhomën e fëmijëve dhe ull pranë tyre. Ata po luanin me makina lloje. Ai shikoi gjatë. Pastaj fjalët e tij dollën të thyer. Mbani mend se babai juaj ju do shumë. Çdo gjë që kam bërë ishte për ju. Edhe kur nuk e kuptoni, edhe kur dikush ju thot të kundërtën, mos harroni kurrë këtë. Fëmijët e shikuan të hutuar. Njëri prej tyre tha, "Po pse flet kështu? Ti je këtu." Ai buzëqeshi dobët dhe zëri i tij pothuajse u zhduk. "Po, jam këtu. Por ndonjëherë njerëzit ikin edhe kur jam pranë. Dhe dua që ju ta dini se unë kurrë nuk doja të largohej nga ju." Gruaja e tij e gjeti më vonë në balkon. Ai shikonte qiellin e natës. Ajo e pyeti, "Çfarë ndodhi sot?" Ai ju përgjigj pas një heshtjeje të gjatë. "Më thanë se koha ime ka mbaruar, se zyrtarët e lartë kanë vendosur, se çdo gjë që kam bërë nuk ka qenë kurrë e imja. Edhe zëri, edhe këngët, edhe jeta ime, e gjitha ishte e tyre." Dhe tani duan ta mbyllin kapitullin. Gruaja e tij filloi të qante. Fjalët e saj dollën të dëshpëruara. "Atëherë të ikim, të shkojmë diku ku nuk mund të na gjejnë." Ai tundi kokën. "Nuk ka ku, ata janë kudo. Dhe nëse i ki, ju do të paguani çmimin. Kjo është mënyra e tyre, nuk të vrasin drejt për drejt. Të bëjnë të vrasësh veten me zgjedhjet që të detyrojnë të bësh."
Javët që pasuan, këndimtari nisi të sillej si dikush që po përgatitej për diçka të pashmangshme. Ai filloi të vendoste gjërat në rregull. Shkoi te një noter i vjetër dhe shkroi një testament, por noterin e paralajmëruan paraprakisht. Ai tha, nuk mund t'ju ndihmoj. Më thanë se çdo dokument që nënshkruani duhet të kalojë përmes aprovimit zyrtar. Edi e kuptoi. Ata që mbanin pushtetin nuk ishin për ta lënë as të vdiste i qetë. Ai tentoi të kontaktonte një gazetar që kishte qenë dikur mik i tij. E ftoi në një park jashtë qytetit. Gazetari erdhi, por mbeti vetëm 5 minuta. Zëri i tij ishte plot frikë. Më vjen keq, Edi. Nuk mund të publikoj asgjë nga ajo që më thua. Më thanë qartë, me se shkruaj për ty, karriera ime mbaron, dhe familja ime varet nga ajo karrierë. Edi nuk u zemrua, thjesht tha, e kuptoj, të gjithë kemi familje, dhe të gjithë jemi robër. Por kishte një vend ku Edi shkoi dhe që askush nuk e priste. Ishte një shtëpi e vogël në periferi të qytetit, ku jetonte një grua që njihej si mbajtëse e fshehtsive. Ajo nuk ishte as mjeke, as terapiste, ishte thjesht dikush që dëgjonte. Njerëzit shkonin tek ajo kur nuk ishin më kujt t'i besoheshin. Ajo nuk regjistronte, nuk raportonte, thjesht dëgjonte dhe pastaj heshte. Edi hyri atje një pasdite vjeshte, qëndroi brenda për më shumë se 2 orë. Kur doli, sytë e tij ishin të kuq, por fytyra e tij dukej më e lehtë. Një fëmijë që e pa tha, dukej sikur kishte lënë një barë të rënd brenda asaj shtëpie. Çfarë i tha asaj gruaje? Askush nuk e di me siguri. Por ajo grua, vite më vonë kur u pyet në mënyrë diskrete nga një historian, tha vetëm kaq, ai më tregoi gjithçka, emrat, datat, vendet, dhe unë i thash, pse nuk e shkruan? Përgjigjja e tij më theu zemrën, sepse nëse e shkruaj, fëmijët e mi do të vuajnë edhe pas vdekjes sime. Dhe unë preferoj të zhdukem në heshtje se sa t'i le ata me një të vërtet që do t'i shkatërroj. Historia i përket të vdekurve, por fëmijët janë të gjallë, dhe unë dua që ata të jetojnë pa peshën e asaj që më bën mua. Këto fjalë tregojnë diçka shumë të thellë për Edi Luarasin. Ai nuk ishte hero që kërkonte lavdi, ishte thjesht një baba që donte të mbrojë fëmijët e tij edhe nga e vërteta, sepse e vërteta në atë kohë ishte helmi më i fortë që mund të merrje. Por autoritetet që kontrollonin çdo lëvizje nuk ishin ndërmend t'i alinin as këtë zgjedhje, sepse edhe heshtja e tij ishte e rrezikshme. Njerëzit filluan të vinin re se Edi nuk shfaqej më. Filluan të pyesin, ku është? Përsa nuk këndon më? Dhe çdo pyetje ishte një rrezik për ata që e kishin kthyer në rob. Sepse pyetjet çojnë në dyshime dhe dyshimet çojnë në të vërtetën. Prandaj vendimi u mor në nivele shumë të larta, duhej të bëhej diçka që të dukej natyrale, diçka që publiku do ta pranonte pa pyetur. Dhe zgjidhja ishte e thjeshtë dhe e egër, duhej të krijohej një vdekje që të dukej si pasojë e papritur e një sëmundie të fshehur, jo e shpejtë, jo e dhunshme, por e ngadaltë dhe e paevitueshme, kështu që askush nuk do të dyshonte. Në të njëjtën kohë, Edi kishte një vend ku shkonte pa e ditur askush. Ishte një apartament i vogël në një lagje të largët që e kishte marrë me qera me një emër të rrem. Atje ai shkonte kur nuk duronte më. Atje ai mund të qante pa u parë. Atje ai mund të shqente muret pa u gjykuar. Fqinjet e asaj ndërtese më vonë treguan se dëgjonin një zë që këndonte her pas here, por nuk ishte këndim i lumtur, ishte një lloj vajtueje. Një këngë që dukej si lot i shtoruar në tingull. Një herë, një nga fqinjet e pa, duke dalë në mëngjes herët, ai este si i dehur, megjithse nuk ishte erë alkooli, este sikur këmbët nuk e mbanin. Fqinji e pyeti, a keni nevojë për ndihmë? Edi e shikoi dhe fjalët e tij dollën si nga një botë tjetër. Askush nuk mund të më ndihmojë më. Unë jam tashmë në anën tjetër. Thjesht trupi im nuk e ka kuptuar ende. Këto fjalë ngjallin një pyetje të frikshme. A e dinte Edi se çfarë po i bëhej? A kishte kuptuar tashmë se injeksionet nuk ishin për shërimin e tij, por për shkatërimin e tij? Dëshmit tregojnë se po, ai e dinte, por nuk ishte fuqi ta ndallonte, sepse çdo rezistencë do të toshte dënin për familjen e tij. Një ditë, ndërsa este në atë lagje të largët, ai u ndesh me një grua të vjetër që shiste lule në rrugë. Ajo nuk e njihte, por e pa në sy dhe tha, ju po vdisni, e shoh në shpirtin tuaj. Ai u habit dhe zëri i tij u dridh, si mund ta shihni. Ajo ju përgjigj, sepse kam parë shumë njerëz të vdekur që ende ecin, dhe ju jeni një prej tyre. Edi nuk u zemrua, thjesht tha, e di, por dua të vazhdoj të eci derisa trupi më bie. Ajo grua i dha një lule të bardhë dhe tha, kur të vi momenti, vendoseni këtë në dorë, do t'ju jap paqe. Edi e mori lulen dhe e çoi në apartamentin sekret. E vendosi në një vazo dhe çdo ditë e shikonte.
Ajo lule ishte simboli vetëm i bukurisë që kishte mbetur në jetën e tij, por edhe ajo bukuri nuk mund të qëndronte gjatë, sepse zyrtarët e lartë kishin vendosur, koha kishte ardhur, dhe askush nuk mund të ndalonte atë që tashmë ishte planifikuar në detaje. Një mbrëmje të shtatorit të vitit 1987, Edi u zgjua me një ndjenjë që nuk e kishte përjetuar kur më parë. Ishte një qetësi e çuditshme, si paqe para stuhisë. Ai shkolte gruaja e tij dhe fjalët e tij ishin si parashikim. E di se sonte do të jetë nata e fundit që fle pranë meje. Ajo u friksua, vezëri sa ju tyje. Çfarë po tua? Ai u përgjigj. Ata vendosën, dhe unë nuk kam më fuqi të luftoj. Ajo donte ta binte të shkonte te mjeku, te policia, diku ku mund të gjente ndihmë, por ai tundi kokën. Murmuriti pothuajse me dëshpërim. Mjekët e din, policia e di, të gjithë e din dhe të gjithë heshtin, sepse kjo është mënyra se si funksionon ky sistem. Të gjithë janë bashkëfajtor, dhe ti nuk mund të ankohesh te bashkëfajtorët. Atë natë ai shkoi tek fëmijët për herën e fundit, i puti në ballë, u rregulloi batajen dhe u tha diçka që ata nuk e kuptuan atëherë, por që kuptuan vite më vonë kur u zhitën. Nëse dikush ju thotë se babai juaj ishte njeri i dobët, mos i besoni. Babai juaj luftoi me armë të padukshme dhe humbja e tij nuk ishte mungesë force, ishte mungesë zgjedhjeje. Në mëngjes, trupi i tij u gjendi pa jetë në krevat. Sipas raportit zyrtar mjekësor, shkaku ishte infarkt akut i miokardit. Sipas versionit zyrtar, ai kishte pasur probleme të fshehura me zemrën që nuk ishin diagnostikuar në kohë. Sipas versionit zyrtar, ishte një tragjedie e papritur. Por ata që e shikonin nga afër e dinin se nuk ishte as e papritur, as natyrale. Gruaja e tij kërkoi autopsi të pavarur. Ju refuzua. Ajo kërkoi kopje të raportit mjekësor të plot. Ju refuzua. Ajo kërkoi të fliste me mjekun që kishte dhënë injeksionet, ju tha se ai mjek ishte transferuar në një rajon tjetër dhe nuk mund të kontaktohej. Çdo rrugë ishte mbyllur, çdo pyetje takonte mur. Në varrim ishin qindra njerëz. Shumica qanin sinqerisht, por kishte edhe disa që qëndronin në një distancë dhe vëzgonin. Ata nuk qanin, ata vetëm shikonin dhe shënonin. Një dëshmitar që ishte atje tregon se pa një burr me syzet e errta që moli disa fotografi dhe pastaj iku para se ceremonia të mbaronte. Kush ishte ai? Pse fotografonte? Dhe ku shkuan ato fotografi? Vite më vonë, kur u hapën dosjet e sigurimit, policisë sekrete të regjimit, aty brenda u gjet një raport që datonte ditën e varrimit. Në atë raport shkruhej, ceremonia kalloi pa incident. Të pranishmit nuk shfaqën shenja dyshimi. Operacioni konsiderohet i mbyllur me sukses. Kjo fjalë e fundit është ajo që tregon të vërtetën. Sipas dëshmitarëve që guxuan të flasin dekada më vonë, vdekja e Edi Luarasit nuk ishte fatkeqësi. Ishte, sipas tyre, një operacion i planifikuar, i ekzekutuar dhe i mbyllur me shënime zyrtare. Por edhe pas mbylljes zyrtare, ka diçka që nuk u mbyll kurrë. Ishte apartamenti sekret. Kur autoritetet hyn atje javë më vonë, gjetën diçka që i hutoi. Mbi tavolinë kishte një letër e shkruar me dorë. Fionte kështu: Nëse dikush po lexon këtë, do të thotë se unë nuk jam më. Dhe kjo është mirë, sepse nuk doja të vazhdoja të jetoja si kufom që ecën. Por dua që fëmijët e mi ta dinë një ditë se çfarë më bën. Jo për hakmarrje, por për të kuptuar se liria nuk është e dhënë, është marrë me dhimbje. Letra vazhdonte për faqe të tëra. Emra, data, vende, takime, urdhëra, gjithçka ishte atje. Ishte një testament i vërtet. Por ajo letër nuk arriti kurrë te fëmijët e tij, sepse zyrtarët që hynë në apartament e morën dhe e vendosën në dosie të klasifikuar. Dhe ajo dosie u mbyll në vull që thoshte sekret shteti, të mos hapet për 30 vjet. 30 vjet kaluan, dhe kur dosia u hap, letra ishte ende atje, por një pjesë e saj kishte zhdukur, pjesa ku ai shkruante emrat kryesor, pjesa ku ai shpjegonte se kush kishte firmosur urdhët. Dikush, edhe pas 30 vjetësh, kishte pasur frikë që ato emra të dilnin në dritë, sepse disa prej atyre emrave ishin bërë njerëz të fuqishëm, dhe fuqia nuk duron të vërtetën. Por edhe me pjesët që mungonin, ajo letër tregonte një histori kaq të qartë sa që askush nuk mund ta mohonte. Sipas shumë atyre që e njihnin, Edi Luarasi nuk ishte vdekur në natyrë. Kishte vdekur, thon ata, nga një sistem që e konsideronte pronë, që e përdori derisa që i dobishëm, ve që e hodhi kur filloi të bëhej barë. Kjo është e vërteta që u fshehua për dekada, e vërteta që gruaja e tij e dinte, por që nuk guxonte ta thoshte. E vërteta që fëmijët e tij e ndjenin, por që nuk mund ta provonin. E vërteta që kolegët e tij e dyshonin,
por që zgjodhen të heshtin për të shpëtuar veten. Dhe e vërteta që ata që mbanin pushtetin e mbajtin të mbyllur me qelsa që askush nuk guxonte t'i prek. Por qelsat një ditë u tyjen dhe dosjet u hapën, dhe kur njerëzit lecuan, ata nuk mund ta besonin. Disa thanë është propagandë, të tjerët thanë është e egzageruar. Por ata që ishin atje, ata që e kishin parë me sytë e tyre, ata që kishin heshtur nga frika, ata thanë është e vërtetë. Çdo fjalë është e vërtetë dhe ne e dinim, por nuk bëm asgjë, sepse bërja e diçkaje do të thoshte të bëheshim viktima të radhës, dhe kjo është ndoshta tragjedia më e madhe. Jo se e di Luarasi vdiq, por se aq shumë njerëz e pan se çfarë po i bëhej dhe zgjodhen të shikonin nga ana tjetër. Sepse shikimi nga ana tjetër ishte mënyra e mbijetesës, dhe mbijetesa në atë kohë ishte vetmja gjë që çdo njeri kishte. Por tani, dekada më vonë, ne shikojmë mbrapa dhe pyesim, a ja vlente? A ja vlente heshtja jon? A ja vlente frika jon? Dhe përgjigja është jo, sepse duke heshur, ne u bëm bashkëfajtor, dhe bashkëfajësia nuk zhduket me kohën, ajo mbetet, si një pllak që nuk mbyllet kur plotësisht. Këndimtari vdiq vetëm, por ai nuk ishte i vetmi, ishin qindra të tjerë, artist, shkrimtar, muzikant, njerëz që guxuan të mendonin ndryshe, dhe të gjithëve ju vu zgjedhja e njëjtë, bëhu rob ose humbe gjithçka. Disa zgjodhen robrin, të tjerët zgjodhen humbjen, por të gjithë humbën në fund, sepse në një sistem ku liria nuk ekziston, çdo kush është humbës, edhe ata që mendojnë se fituan. Pra, ku shikojmë fotografinë e Edi Luarasit në skenë, të buzëqeshur dhe plot jetë, duhet të mbajmë mend. Pas asaj buzëqeshje ishte një tmerr që ne nuk mund ta imagjinojmë plotësisht. Ishte një njeri që çdo ditë zgjiste të përballonte torturën për të mbrojtur ata që donte. Dhe kjo zgjedhje, në një botë normale, do të ishte heroike. Por në botën e tij, ishte thjesht e vetmja mënyrë të qëndrojë njeri. A mund të kishte bërë ndryshe? Kjo është pyetja që shumë kanë bërë, dhe përgjigjja është komplekse. Në teori po, mund të kishte ikur, mund të kishte refuzuar, mund të kishte bërtitur të vërtetën në publik. Por në praktik, çdo njëra prej këtyre opsioneve do të kishte sjellë dënim jo vetëm për të, por për gjithë familjen e tij. Dhe një baba që do fëmijët e tij nuk mund të zgjedhë një veprim që do t'i dëmtonte ata. Kështu që ai zgjodhi të vuante vetë. Dhe kjo zgjedhje, në një mënyrë tragjike, tregon sa njeri i mat ishte, jo si artist, por si njeri. Por ata që mbanin pushtetin nuk e vlerësuan këtë. E pan si dobësi. Dhe dobësinë e shfrytzuan derisa nuk mbeti më asgjë për të shfrytzuar. Pastaj e hodhën, si një mjet të vjetër që nuk funksionon më. Dhe kjo është mënyra se si funksiononte ai sistem. Njerëzit nuk ishin njerëz, ishin mjete. Dhe kur mjeti prishet, zëvendësohet. Por historia nuk haron. Edhe kur sistemet rrëzohen, edhe kur dosjet mbillen, edhe kur emrat fshihen, historia gjen një mënyrë të dallë në dritë. Dhe kur del, ajo na tregon se çfarë ishim. Jo çfarë menduam se ishim, por çfarë vërtet ishim. Dhe ajo pasqyrë, ndonjëherë, është aq e frikshme saqë do të donim ta thejmë, por nuk mund ta thejmë, sepse e vërteta nuk tyhet, vetëm zbulohet. Dhe një herë e zbuluar, mbetet për gjithmonë. Dhe kështu mbyllet kapitulli i jetës së Edi Luarasit. Një jetë që filloi me ëndra dhe që u mbyll me heshtje. Një jetë që u bë legjend për publikun, por që ishte ferr për atë që jetonte. Një jetë që na mëson se edhe zëri më i fortë mund të heshtet, edhe shpirti më i lirë mund të burgoset, dhe edhe zemra më e madhe mund të thyet. Por e vërteta e tij mbeti, në dosjet sekrete, në kujtimet e atyre që e deshen, në sytë e fëmijëve që u rritën pa të. Dhe tani, dekada më vonë, ne mund ta themi me zë të lartë, Edi Luarasi nuk ishte thjesht një këngëtar, ishte dëshmi e gjallë se çfarë ndodh kur talentet i vijnë në shërbim të pushtetit, kur arti kthehet në armë, dhe kur njeriu humbet të drejtën të jetë thjesht njeri. Kjo është historia e tij, e tmerrshme, e trisht, por e vërtet. Dhe ne duke e treguar nuk bëjmë hakmarrje, bëjmë kujtesë, sepse kujtesa është e vetmja mënyrë që të vdekurit të vazhdojnë të flasin, edhe kur zëri u është marrë për gjithmonë. Në arkivat e Komitetit Qendror të Partisë, të cilat u hapën vetëm pas rënies së regjimit, u zbulua një dokument që ja ngrinte flokët në kokë edhe hetuesve më të përvojshëm. Ishte një listë e shkurtër, vetëm 10 emra. Në krye të saj shkruhej me shkronja të kuqe: personat që duhen neutralizuar për interesin e sigurisë së shtetit. Lista kishte datë, 18 shtator 1987. Emri i Edi Luarasit ishte i treti.
Pranë tij, me laps të kuq, dikush kishte shkruar një shënim që do të bëhej i famshëm në proces gjyqësor dekada më vonë. Zgjidhja duhet të duket natyrale, jo skandal, jo vëmendje, vetëm rezultat. Kush shkroi këtë urdhër? Nënshkrimi në fund ishte i pasleksueshëm, por një ekspert grafologjik që analizoi dokumentin vite më vonë tha: ky shkrim i përket dikujt në nivelet më të larta, dikujt që kishte pushtet absolut mbi jetën dhe vdekjen. Kur dokumenti u publikua në gazet pas viteve 90, reagimi ishte i menjëhershëm. Disa tanë, është falsifikim, të tjerët tanë, është vendosur aty më vonë. Por analistët forensik provuan se letra, ngjyra e brezit dhe mënyra e ruajtjes përputeshin me vitet 80. Dokumenti ishte autentik. Dhe ai tregonte një të vërtetë që shumë nuk donin ta pranon. Se vdekja e Edi Luarasit nuk ishte fatkeqësi. Ishte ekzekutimi planifikuar në letër zyrtare. Por përse ai? Çfarë kishte bërë që e bëri aq të rrezikshëm? Përgjigjja qëndron në një incident që ndodhi 6 muaj para vdekjes së tij. Një incident që u mbajt sekreti deri vonë. Në mars të 1987, Edi Luarasi u ftua në një darkë private me zyrtar të lartë. Ishte një mbrëmje që duhej të ishte nder, por u kthye në një kurti. Në mes të darkës, një zyrtar i lartë, emri i të cilit nuk do të zbulohet deri në fund të këtij dokumenti, i propozoi Edit diçka që e tronditi. Ai tha: "Ne duam që ti të këndosh një këngë që lavdëron udhëheqësinë tonë. Do të transmetohet në të gjithë vendin. Do të jetë kënga jote më e madhe." Edi ju përgjigj me një nënkuptim që u kuptua si refuzim. "Unë këndoj për njerëzit, jo për individ." Zëri i zyrtarit u bë i ftohtë. "Njerëzit janë ato që ne u themi se janë. Vetë ti do të bësh atë që ne të themi." Edi nuk foli më, por fytyra e tij tregoi gjithçka. Ai nuk do të pranonte. Një person që ishte në atë darkë dhe që foli anonim pas vitesh, tregon se pas largjimit të Edit, zyrtari tha me zë të ulët: "Ai mendon se është i pavarur. Do t'i mësojmë se askush nuk është i pavarur." Brenda një jave, injeksionet filluan. Brenda një muaji, emri i tij u vendos në listën e zezë dhe brenda 6 muajve, ai ishte i vdekur. Kjo ishte shpejtësia me të cilën sistemi vepronte kur dikush guxonte të thoshte jo. Por edhe në ato muaj të fundit, Edi tentoi të luftonte. Ai shkoi te një avokat i njohur dhe i tha: "Dua të padis shtetin për trajtim të padrejtë." Avokati e shikoi me frikë dhe tha: "Ju po kërkoni vdekjen tuaj." Edi ju përgjigj: "Unë tashmë jam i vdekur. Thjesht dua që të ketë një dokument që tregon se tentova të luftoj." Avokati nuk pranoi të merrte rastin, dhe asnjë avokat tjetër nuk guxoi. Sepse të merrje një rast kundër shtetit do të thoshte të humbi licencën, dhe më keq. Kështu Edi mbeti pas zgjedhje ligjore, pas zgjedhje publike, pas zgjedhje njerëzore. Dhe në atë moment ai kuptoi se koha kishte ardhur, se nuk kishte më kuptim të luftonte, se e vetmja gjë që mund të bënte ishte të priste fundin me sa më shumë dinjitet sa kishte mbetur. Dhe ai e priti, jo me frikë, por me një lloj dorëzimi të dhimbshëm, sikur të kishte hequr dorë nga jeta para se jeta të hiqte dorë prej tij. Në muajin e fundit të jetës së tij, Edi Luarasi mori një vizitë që askush nuk e priste. Ishte një grua e re, rreth 30 vjeç, që shkoi në shtëpinë e tij dhe kërkoi të fliste me të. Gruaja e tij e lajmëroi se ka dikush në derë. Kur Edi e pa, nuk e njihte. Ajo i tha: "Jam gazetare, dua të shkruaj të vërtetën për ju." Edi e pa me sy që kishin humbur çdo shpresë dhe tha: "E vërteta nuk do të publikohet, ata nuk do ta lejojnë." Ajo insistoi: "Por do ta shkruaj. Edhe nëse nuk publikohet tani, do të publikohet një ditë. Dhe brezat e ardhshëm do ta dinë se çfarë ju bën." Edi e ftoi të hynte. Ata folën për 2 orë. Ai tregoi gjithçka: kontratën, injeksionet, kërcënimet, tradhtinë e menaxherit, dokumentet që nënshkroin në presion. Ai nuk mbajti asgjë për vete dhe gazetarja shkroi gjithçka. Mbushi 18 faqe me dorëshkrim të shpejtë. Kur mbaroi, ajo e pyeti: "A doni që ta publikoj me emrin tuaj?" Edi tundi kokën: "Jo, mos përdor emrin tim derisa të jemi vdekur, sepse nëse e bën, do të ndodhe edhe ty ajo që më ndodhi mua." Gazetarja doli nga shtëpia me shënimet e saj të fshehura në çantë. Por kur arriti në shtëpinë e saj, dera ishte e hapur. Brenda, gjithçka ishte përmbysur. Veshjet e saj ishin hedhur, librat ishin shpërndar, dhe shënimet, ato 18 faqe, nuk ishin askund. Dikush ishte hyrë ndërsa ajo ishte te Edi, dikush që e dinte saktësisht çfarë të kërkonte. Ajo thirrri policin. Por oficeri që erdhi tha: "Ndoshta keni harruar derën të hapur. Ndoshta nuk kishte shënime fare. Ndoshta keni imagjinuar gjithçka." Ajo kuptoi menjëherë. Nuk kishte kuptim të luftonte, sepse edhe policia ishte pjesë e sistemit, edhe gjyqësori,
edhe shtypi. Gjithçka ishte e kontrolluar nga të njëjtët njerëz që kishin vendosur të shkatërronin Edi Luarasin. Dhe ajo ishte vetëm një gazetare e re, pa lidhje, pa fuci, pa mbrojtje. Nëse vazhdonte, do të bëhej viktima e radhës. Kështu që ajo bëri atë që shumica bënin, hoqi dorë. Dhe për vite të tëra ajo mbajti heshtjen, por heshtja e saj e hëngrin nga brenda. Ajo tregon se çdo natë shihte në ëndër fytyrën e Edit. Shihte sytë e tij që lutnin, të lutem, shkruaj të vërtetën. Dhe ajo zgjohej me lot sepse e dinte se kishte dështuar, se kishte zgjedhur sigurinë e saj mbi drejtësinë për të. Dhe kjo zgjedhje, megjithse e kuptueshme, e mundon edhe sot. Në 1992, pasi regjimi ra, ajo shkroi përsëri artikullin. Kësaj radhe pa frikë, kësaj radhe me emër të plot. Dhe artikulli u publikua. Leksuesit ishin të shokuar. Disa nuk e besuan. Të tjerët thanë, pse nuk e shkrove më herët? Ajo ju përgjigj, sepse nëse e kisha shkruar më herët, nuk do të isha gjallë për ta shkruar tani. Dhe kjo përgjigje tregon gjithçka për atë që ishte jeta në atë regjim. Nuk ishte vetëm një çështje e guximut, ishte një çështje mbijetesës. Dhe mbijetesa për shumë kishte përparësi mbi të vërtetën. Por tani, dekada më vonë, e vërteta është jashtë. Dhe ajo na tregon se Edi Luarasi nuk ishte thjesht një viktim rastësore. Ai ishte një shënjestër e zgjedhur me kujdes, një shembull që duhej t'u tregonte të tjerëve se çfarë ndodhte kur nuk bindeshe. Dhe shembulli funksionoi. Pas vdekjes së tij, asnjë artist tjetër nuk guxoi të refuzonte një urdhër. Asnjë nuk guxoi të thoshte jo, sepse të gjithë e dinin se çfarë do të thoshte jo. Do të thoshte fundin. Dhe kështu, vdekja e Edi Luarasit nuk ishte vetëm fundin i tij. Ishte fillimi një heshtje kolektive. Një heshtje që zgjati deri në rënien e regjimit, dhe pas asaj rënie disa ende heshtin, sepse frika nuk zhduket me ndryshimin e pushtetit, ajo mbetet në trup, në kujtesë, në ëndra. Por ata që nuk heshtin më, ata që guxojnë të flasin, na tregojnë se çfarë ndodhi me të vërtetë, dhe historia e tyre na detyron të pyesim, sa prej nesh do të kishim guximin të bënim ndryshe? Sa prej nesh do të zgjidhnin të vdisnin se sa të jetonin si robër? Dhe përgjigja për shumicën është e pakëndshme. Sepse shumica prej nesh do të zgjidhnin të jetonin, edhe me çmimin e dinjitetit, edhe me çmimin e shpirtit. Por Edi Luarasi nuk zgjodhi dot. Ai u zhduk përpara se të mund të zgjidhte. Dhe kjo është ndoshta më e keqja. Jo se ai u bë rob, por se ai u bë rob dhe pastaj u eliminua edhe si rob, sepse edhe robëria e tij kishte filluar të bëhej e dukshme, edhe heshtja e tij kishte filluar të fliste. Dhe sistemi nuk mund të duronte as heshtje që fliste. Pas vdekjes së Edi Luarasit, familja e tij u vendos në mbikëqyrje të rrept. Gruaja e tij nuk mund të udhtonte pa leje. Fëmijët e tij ishin ndjekur deri në shkollë nda njerëz që nuk fshiheshin. Nena e tij, që jetonte në të njëjtën ndërtesë, ishte vizituar çdo javë nga oficerë që pyesnin: "A ka ardhur dikush të pyes për djalin tuaj? A ka marrë dikush letrat e tij? A ka kërkuar dikush dokumente?" Dhe çdo herë ajo përgjigjej me të njëjtin sekret: "Jo, askush nuk ka ardhur. Askush nuk ka pyetur. Gjithçka është normale." Por asgjë nuk ishte normale. Ajo jetonte në një shtëpi ku çdo tingull mund të dëgjohej, ku çdo telefon mund të ishte i përgjuar, ku çdo bised mund të raportohej. Ajo kishte humbur djalin, por nuk guxonte as të qante, sepse edhe lotët mund të interpretohen si kundërshtim. Një mbrëmje, ajo thirri një mik të vjetër dhe tha: "Dua të di kush e vrau djalin tim." Miku ju përgjigj: "Nuk e di, por edhe sikur ta dija, nuk do të thoja, sepse të dituri do të vrasë edhe ty." Ajo nuk pyeti më, por brenda vetes ajo filloi të mblidhte pjesë çdo emër që dëjonte, çdo detaj që shihte, çdo përgjigje që nuk jepej, dhe ngadalë filloi të formonte një pamje e tmerrshme, e një tradhtie që vinte nga brenda. Vite më vonë, kur ajo u pyet në një historian, kush mendoni se e vrau djalin tuaj, ajo ju përgjigj: "Nuk ishte një person, ishte një sistem." Por brenda atij sistemi kishte një person që firmosi urdhrin, dhe ky person jetoi me mirëqenie të madhe edhe pas rënies së regjimit. Nuk u gjykua, nuk u ndëshkua, nuk u pyet asnjëherë. Dhe kjo është padrejtësia më e madhe. Jo se djali im vdiq, por se ai që e vrau vazhdonte jetoj si hero. Kush ishte ai person? Emrin nuk e tha, por në dokumentet e publikuara vite më vonë ka vetëm një emër që shfaqet përsëri dhe përsëri në çdo urdhër që lidhet me Edi Luarasin. Një zyrtar i lartë i Ministrisë së Brendshme, një njeri që pas rënies së regjimit u bë biznesmen i suksesshëm, që ndërtoi ndërtesat më të larta, që bleu hotelet më të mëdha, që jetoi si mbret ndërsa familja e Edit luftonte për të mbijetuar. A është kjo drejtësi? Jo. A është kjo normale? Jo.
Por kjo është realiteti. Realiteti i një vendi ku fajtorët shpesh nuk ndëshkohen, ku viktimat harrohen, ku e vërteta digjet para se të publikohet, dhe ku historia shkruhet nga ata që fitojnë, jo nga ata që vuajnë. Por edhe në këtë realitet të errët, ka një dritë të vogël. Drita e atyre që nuk harrojnë, e atyre që ruajnë dokumentet, e atyre që transmetojnë historitë nga një brez te tjetri. Sepse ndoshta drejtësia nuk do të vijë kurrë në formën që dëshirojmë, por e vërteta do të mbetet. Dhe e vërteta, edhe kur nuk sjell ndëshkim, sjell dije. Dhe dija është forma e parë e drejtësisë. Në 1989, ku sistemi po shembej, gruaja e Edi Luarasit shkoi në zyrën e Komitetit Qendror. Kërkoi të fliste me dik përgjegjës. Ju tanë, nuk ka njeri të disponueshëm. Ajo nuk u largua. Qëndroi në korridorin e ftohtë për 4 orë. Në fund një zyrtar i ulët doli dhe tha: "Çfarë doni?" Ajo tha: "Dua të di kush e vrau burrin tim." Zyrtari u bë i zbgët dhe tha: "Nuk mund t'ju ndihmoj." Ajo nguli këmbë: "Atëherë më jepni dosjen e tij, më jepni dokumentet, më jepni të vërtetën." Zyrtari hyri brenda, u kthye pas 10 minutash me një zarf. Tha: "Kjo është gjithçka që kemi." Gruaja e tij e hapi zarf. Brenda kishte vetëm një letër. Shkruhej: "Dosia e Xhi Luarasit është klasifikuar për arsye të sigurisë kombëtare. Askush nuk ka akses pa autorizim nga nivelet më të larta." Ajo e shqeu letrën dhe tha: "Sigurinë e kujt po mbronit? Ai është i vdekur, unë jam e gjallë, dhe fëmijët e tij janë të gjallë. Ne jemi ata që duhet të kemi siguri, jo dokumentet tuaja." Por zyrtari nuk ju përgjigj, thjesht i ku. Dhe ajo u largua me duart bosh, por jo me zemër boshe, sepse ajo e dinte tashmë se dukuria e refuzimit ishte vetë pranimin. Nëse nuk ishte asgjë për të fshehur, do t'ja kishin dhënë dokumentet. Por kur refuzuan, provuan se kishte diçka aty që nuk donin të dilte në dritë. Dhe kjo diçka doli. Jo atë ditë, jo atë vit, por doli. Ngadalë, copë më copë. Përmes dëshmitarëve që guxuan të flasin, përmes dokumenteve që u rrëmbyen përpara se të digjën, përmes kujtimeve që nuk mund të fshieshin. Dhe kur mblodhen të gjitha bashk, krijuan një pamje të plotë, një pamje e një krimi që ishte planifikuar në detaje dhe ekzekutuar me precizion. Por edhe me të gjithë këtë dije, askush nuk u dënua, sepse deri në kohën që e vërteta doli, shumica e fajtorëve ishin shumë të vjetër, ose shumë të lidhur, ose shumë të pasur për t'u prekur. Dhe sistemi i ri, megjithse më i mirë se i vjetri, nuk ishte guximin të ndiqte ata që kishin qenë në krye të sistemit të vjetër. Kështu që drejtësia nuk erdhi kurrë në formën e saj të plotë, por kujtesa erdhi. Dhe kujtesa, për shumë, është një formë drejtësie, sepse ajo ruan emrin e viktimës. Ruan historinë e tij. Ruan të vërtetën për atë që ju bë. Dhe kjo të vërtetë nuk mund të fshihet më. Mund të injorohet, mund të mohohet, por nuk mund të fshihet. Dhe kjo është fitoria përfundimtare e Edi Luarasit. Jo se ai mundi sistemin, por se sistemi nuk mundi të fshi tërësisht kujtimin e tij. Zëri i tij mbeti, këngët e tij mbetën, dhe historia e tij mbeti. Edhe pse tentuan ta fshin, edhe pse tentuan ta shkruajnë ndryshe, ajo mbet, sepse e vërteta herët a vonë gjen një mënyrë të dalë. Sot, kur ecim nëpër rrugët e Tiranës, mund të shohim një pllakë memoriale në ndërtesën ku jetoi Edi Luarasi. Shkruan: "Këtu jetoi Edi Luarasi, artist i madh i popullit ton." Por nuk shkruan: "Këtu jetoi Edi Luarasi, viktime një sistemi që e torturoi deri në vdekje." Nuk shkruan: "Këtu jetoi një njeri që zgjodhi fëmijët e tij mbi lirinë e tij." Nuk shkruan: "Këtu jetoi një artist që u detyrua të bëhej rob për të mbrojtur ata që donte." Por ne e dim, ata që lexojnë këtë histori e din. Ata që dëgjojnë këndet e tij e din. Ata që kujtojnë atë kohë e din. Dhe kjo dije është ajo që e mban atë të gjallë, jo në trup, por në kujtesë. Dhe kujtesa është e vetmja pavdekshmëri që ne si njerëz mund të ofrojmë. Kështu që kur pyesim kush e vrau Edi Luarasin, përgjigjja nuk është e thjeshtë. Nuk ishte një person, ishte një sistem. Por brenda atij sistemi ishin njerëz të vërtetë, me emra të vërtetë, që morën vendime të vërteta. Dhe disa prej tyre jetojnë ende, të pasur, të lumtur, të harruar në drejtësia, por jo nga historia. Dhe historia në fund është gjykatësi më i pamëshirshëm, sepse ajo nuk harron, ajo nuk fal, ajo thjesht tregon. Dhe duke treguar, ajo na kujton se çfarë ishim dhe çfarë nuk duhet të bëhemi kurrë më. Pra, kur shikojmë fytyrën e Edi Luarasit në fotografi, le të mbajmë mend, ky nuk është thjesht një artist që vdiq. Ky është një njeri që u detyrua të zgjidhte mes artit dhe fëmijëve,
dhe ai zgjodhi fëmijët, dhe për atë zgjedhje pagoi me jetën. Por edhe në pagesë, ai fitoi diçka, dinjitetin e fundit të një njeriu që dinte se për çfarë po vdiste. Jo për pushtet, jo për famë, por për dashuri. Dashuri për ata që ai donte më shumë se veten, dhe kjo dashuri mbetet edhe kur trupi zhduket, edhe kur zëri hesht. Dashuria mbetet në zemrat e fëmijëve që u ritën patë, në kujtimin e gruas që e humbi, në sytë e nënës që qau deri në ditën e fundit të jetës së saj, dhe në historitë që ne tregojmë sot. Kështu mbyllet historia e Edi Luarasit, një histori e dhimbjes, e tradhtisë, e rrobës së detyruar, por edhe e dashurisë që nuk u thye, e zërit që nuk u heshti plotësisht, dhe e kujtimit që nuk mund të fshihet. Dhe tani, miqtë e mi, pyetja është për ju. Si e shihni ju Edi Luarasin? A ishte ai një viktimë e sistemit që nuk kishte zgjedhje tjetër? Apo a kishte mënyra që ai të kishte rezistuar ndryshe? A e bëri zgjedhjen e duhur kur vendosi të vuante vetë për të mbrojtur fëmijët? Apo a duhet të kishte zgjedhur të fliste lart edhe me rrezikun e humbjes së tyre? Këto janë pyetje të vështira dhe nuk kam përgjigje të lehta, por dua t'i dëgjoj mendimet tuaja. Shkruani në komente çfarë mendoni. Shkruani nëse e mbani mend Edi Luarasin në qytetin tuaj. Shkruani nëse njihni histori të ngjashme që nuk janë treguar ende, sepse çdo histori e treguar është një hap drejt të vërtetës. Dhe e vërteta është ajo që na liron, jo nga e kaluara, por nga frika se e kaluara mund të përsëritet. Vendosni një pëlqim nëse mendoni se kjo histori duhet të dëgjojë, dhe abonohuni në kanal që të vazhdojnë të zbulojnë të vërtetat që u fshehen për aq kohë, sepse zëri i atyre që heshtën me forcë duhet të dëgjohet. Edhe dekada më vonë, edhe kur kjo dhemb. Edhe kur kjo na bën të pyesim pyetje të vështira për veten tonë. Faleminderit që dëgjuat, dhe mos harroni, e vërteta nuk vdes kurrë, ajo vetëm pret të flitet.